sot, sot premte ora 6 Top Albana Radio. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë në Paso, na është bashkuar edhe Redi Jupi me ne tani për të diskutuar, për të vazhduar diskutimet mbi ekipin kombëtar dhe shortin e Champions League-s, Europa League-s dhe Conference League-s, kompeticionet që u hodhën sot, do flasim vetëm për ato pas pak, por për ta mbyllur. I pasi ne heq hallet, ëh? Kombëtar, hoqëm këto kampionat shqiptar, do gjëra. Hallet e baklavas. Po. Si thashë Manush, hidhini ty, e zënin, e gratën, jepi. Sot bla porosita, lëri flasin ata, thon ça duan. Mirë, shumë mirë. Riti, po diskutonin pak edhe me Gzimin dhe Lorencin më parë për listën e kombëtarës. Besoj e pe pak a shumë. Po e pash, e pash. Lojtarë dhe polemika që ndizën gjithmonë, besoj nesër trajneri do t'i sqaroj në konferencën e shtypit zgjedhjet e tij dhe po mendonim që pse Skuka nuk është për shkak që ishte blerja më e shtrenjtë nga kampionati shqiptar deri te Mecit ose pse Muçi nuk është që po luan rregullisht. Po. Pse ka grumbulluar tre sulmues, vështirësinë që do ketë kjo ndeshje e parë. A është kjo listë një shenjë që ai po tregon se si do shkojë dhe atje të përballë, domethënë mos prisni futboll sulmues se do shkojmë, do pozicionohemi mbrapa, do mbrohemi, do bëjmë llogaritë tona për të marrë një pikë. Domethënë si nis kjo fazë eliminatore për mendimin tënd duke parë listën ende pa dëgjuar shpjegimin e trajnerit. Në fakt ajo që marrit po themi të panjohurën ose nuk është fakt e panjohur, më shumë pa kënaqësi është sepse kjo listë është përpara një ndeshje zyrtare shumë të rëndësishme. Ne kemi një ndeshje me Polonin dhe Polonia është kundërshtari jon direkt për këto kualifikuese. Pra dy janë kundërshtari direkt dhe një nga këta është Polonia. Dhe ky trajner do i duhet të fillojë një ndeshje me listën e të tjerëve, jo me listën e tij. Ai unë jo kam thënë më parë mendimin tim, kjo nuk është lista e tij, kjo është lista e stafit. Zakonisht gjithmonë duhet të dini që kur ndrohet një trajner dhe kur vjen një trajneri, lista që atij i vihet në dispozicion është lista e politikave të institucionit. Të krerat institucionit, domethënë. Ti jeni sigurt domethënë, ai hyn vetë te listat e kombëtarëve, merret vetëm me listën. Pra ti thua që mospranimi i Skukës është një politikë e institucionit në këtë rast? Po, patjetër. Kjo është, këto janë, do unë kam përjetuar vetë edhe qenin listë me trajner ekzistues dhe mos qenin listë. Dgjoj, edhe mos qenin listë. Edhe në momentin që ai u shit, ai ka provuar në dy pozicione. Edhe mos qenin listë. Ai nuk ka qenë trajner. Me trajner të ri, e kupton pra. Thjesht po ju bëjë një institucion. Është pamundur sa do i Zoti të jetë Mourinho, sa çfarë kapaciteti ka ai për të marrë Silvinho, falso dash. Çfarë do kapaciteti të ketë ai për ta absorbuar informacionin për një kohë të shkurtër dhe një informacion overloaded me informacion që mund t'i vinë nga të gjitha anët ai vetë çka ka marr, çka ka parë etj etj, është e pamundur që ai të bëjë një listë e cila të jetë jashtë shijeve të institucionit. Pra ata do imponohen me shije dhe me politikë atyre, është edhe për informacion e pakët që ka. A mund të ketë një përqindje kjo? Ata marrin informacion. Edhe mund të ketë një përqindje. Ore, kjo është kjo që thuat është situata ideale, në që ai e merr informacionin vetë dhe e bën listën vetë. Nuk ndodh më, për fat keq nuk ndodh. Riti, po sigurt. Por problemi është që kemi ndeshje zyrtare dhe mua këtë më vjen keq. Kjo është e fatkeqësi. Se po të kishim, po të ishte një ndeshje miqësore, do ja mbanim edhe këtë listë bërë nga ata, sa hajde tani se kemi mbajtur, kemi 20 ditë që çfarë mbajmë kuriz, po themi. Mund të jetë për shembull me përqindje, që 1%, për shembull, them 70% është institucioni që sugjeron pa diskutim. Dhe 30% janë shihet dhe ato detyra që ai do ose ajo kërkesa që ai ka për ndeshjen e parë. Më shumë të ndarë kështu duhet ndahet në lojtarë të domosdoshëm ose lojtarë të cilët janë siguri dhe garanci. Çfarë mund të them, ku diun? Po ato besoj përkasin dhe listës që mund t'i japë institucioni. Janë disa lojtarë, por janë disa lojtarë që ti nuk vetëm, për shembull, që ai mund të ketë takuar gjatë gjithë kësaj. Nuk besoj. Dgjoj, unë s'dua të përmend emra, po shikoj ato lojtarë që janë konjunktural, edhe ardhje të reja dhe lojtarë që janë të listës. Të cilët janë 4-5 lojtarë që edhe lojtarë dhe lojtarë që janë, të cilët janë pjesë e këtyre konjunkturave. Ta Veseli, Gjimshi, ta Ervin Fakaj në diskutim. Jo, Gjimshi, Ervin, përshëndetje. Jo. Lojtarë që luajnë në Gjermani, që Ervin dëgjon? Gjesul. Kloj, nuk e di nëse jemi në linjë me Ervin apo jo. Lojtar promocioni. Ka qenë deri. Na dëgjon, okay, tani do të dëgjojmë edhe neve. Po diskutoni pak për listën dhe për grumbullimin e parë të kombëtarës. Nuk e di e dëgjove pak analizën e Redit? Po, pak, vetëm pjesën e fundit, me thënë Zezën Kapa. Edhe unë e kam parë listën. Sigurisht që kur del një listë e re,
besoj të gjithë kemi mendimin ton. Ajo që më bën përshtypje faktikisht është që trajneri i ri ka pasur shumë pak kohë për të vlerësuar situatën. Ajo që më bën përshtypje është që në logjik kam përshtypjen çdo trajner i ri të paktën për ndeshjen e parë do bazoj te 4-5 ndeshjet e fundit të ndeshjeve paraardhëse. Ndërkohë që shoh shumë ndryshime të çuditshme, në për opinionin tim gjithmonë, sepse nuk di tani ku është bazuar trajneri në këto ndryshime kaq të mëdha, dhe aq më tepër ajo që më bën përshtypje është në mungesa e ndonjë lojtari i cili ka shumë vite që luan aty, edhe edicionin e kaluar ka pasur goxha kontribut. Ose ke fjalën për Roshin, Fagaj? Po pikrisht, me atë kemi bërë shumë eksperiment. Për shembull, ai trajneri tjetër që iku e çoi deri mbrojtës djathtë dhe pastaj u fajsua. Po pikrisht, Gëzim, unë edhe atë dua të them, është një lojtar i cili është sakrifikuar vazhdimisht edhe nga skemat e këtyre 5-6 viteve të fundit, se edhe Panucci ndryshoi skemën, edhe Reja më vonë vazhdoi të njëjtën skemë, dhe Roshi si karakter dhe si cilësi ishte pak i penalizuar, dhe përsëri ishte lojtari që kritikuar, ka lëzuar në të majtë, ka lëzuar në të djathtë, ka qenë edhe me kontribut me eficiencë, nuk është vetëm ka. Po pikërisht, pikërisht aty do të thënë, si vjet, është ka qenë një lojtar i cili të paktën gjatë gjithë periudhës ka pasur një stabilitet, edhe edicionin e fundit duhet të thënë që ka qenë lojtar me kontribute, edhe kur është futur, edhe kur ka luajtur në minutën e parë, domethënë përveç se ka dhënë maksimumin, ka dhënë 100%, edhe ka qenë dhe eficient. Domethënë është lojtari i cili ka mundësinë me karakteristika që kanë neve gjithmonë kemi nevojën, sepse nuk kemi. Dhe është shumë e çuditshme që të lihet jashtë krejt papritur. Jo, ty bëj dhe një pyetje. Okej, kuptova për çështën e Roshit. Kur ju shihni listën e parë që bën trajneri kombëtarës, ju mendimi i parë që ju vjen në mend, ai listën duhet ta bëj në favor të ndeshjes që ka përpara, domethënë do të bëj një listë me lojtarët dhe skemën që do aplikojnë në ndeshjen e parë, apo listën e parë ai duhet ta bëj për të treguar pak edhe kush është ekipi që ai do ndërtoj në gjithë rrugtimin e tij në këto eliminatore? Domethënë, mendoni që këta lojtarë janë lënë jashtë, se nuk do jenë më pjesë e këtij edicioni, apo kjo listë do ndryshojë, nuk është ky grupi që ai do përballojë gjithë eliminatorët, ky është vetëm grup për ndeshjen e parë, ai nuk do ta zgjerojë sepse nuk do të mbajë shumë lojtarë në grumbullim. Domethënë, si e shikon në aspektin e përgjithshëm? Faktikisht është shumë e vështirë për ta kuptuar, për vetë faktin që trajneri ka shumë pak kohë, nuk është totalisht i ri për ne, është i pa prezantuar, gjithashtu edhe në skemën e ti të trajnerit, më thënë, nuk se njohë, jam i sinqertë, njohë si lojtar, pa dyshim, sepse kemi parë në klubet më, si trajner nuk e njohë, nuk e di që a i deshka, edhe aq më tepër që te ne, dhe më thënë, nuk prezantua shumë vonë, nuk pati kohë fare, për ta njojtur nga situash edhe me idete veta në fush, që është e vështirë për ta përcaktuar kush është ideja ti, përse gjithë ndryshime që në momentin e parë a janë të vetat, a janë të situash në bashkëpunim me njerëzit që ai ka gjetur dhe do bashkëpunoj këtu në Federatën Shqiptare të Futbollit. Po unë mendoj që sigurisht që ka pasur bashkëpunim, sepse është e vështirë që një periudhë kaq të shkurtër ai, më thënë, sa do që mund punoj me orë të zgjatura, të shoh në video, të shoh i lojtarët, majta zgjatës, e ka prapë shumë vështirë të ketë një pasqyrë të asaj të 40 apo 50 lojtarëve që i la paratë i ti Reja. Më thënë, është shumë e vështirë të ai të ketë në pojë. Fakaj, më dole të mamë, ke 50 lojtarët, sepse tha klienti që Mungon ky. Aq sa kemi thirrur lojtarën kombëtare, ne gjithmonë do ketë mungesa. Si ta ketë emrin Silvinho, si ta ketë ndryshe, gjithmonë neve po u bë listë, ne nuk i marrim dot gjithë ato që janë grumbulluar. Kështu që ne, sido që të vi puna, do themi që mungon ky në çdo lloj liste, dhe kam përshtypjen që edhe kjo na ngatron neve, se çdo trajner që vjen bën zbulimet e veta. Edhe ky Ksarall ka pjesë të vet në zbulimet e reja që janë bërë këtë radhë. Edhe një gjë, Fakaj, për çfarë mendon ti që shkojmë në Poloni? Çfarë është rezultati që kërkojmë atje?
Po, është një pyetje e 1 milion dollar tani, nuk është, shiko, un sigurisht që duke pas parasysh që është një trajner i ri dhe ka ardhur luan për situash për ekipin ton, ne padyshim kemi mendimet tona, por në fund fare mbështetja është maksimale për sa kohë ai situash është i hapur, më thënë, dhe do bëj maksimumin sigurisht për kombëtarin. Por unë besoj që është vështirë, ne do luajmë kundër një kombëtare shumë të madhe e cila në krahasim me tonën sigurisht, e cila ka shumë lojtar, ka shumë cilësi. Ky është një trajner i cili fare kohë të përgatitet dhe të japi atë maksimumin e vet. Kjo që unë shpresoj që me pak fat të shkojmë me për një rezultat pozitiv, po që të jemi realist, unë e shoh shumë të vështirë, e shoh maksimalisht të vështirë. Okay, të falenderojmë Fakaj për këtë ndërprerje, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi përsëri më pas në paso.